Të dashur qytetar, jam detyruar që sonte të flas mediat dhe përmes tyre ju drejtohem në këtë orë të vonë për shkak të një vendimi të rrezikshëm të qeverisë së Kosovës, të rrezikshëm për sigurinë dhe qytetarët e vendit. Kryeministri Kurti dhe qeveria e tij sonte kanë shkelur në mënyrë flagrante kushtetutën Republikës së Kosovës. Është e papërgjegjshme institucionalisht dhe në kundërshtim me kushtetutën dhe ligjet e Republikës së Kosovës. Vendimi për kufizimin e lëvizjes së lirë të qytetarëve paraqet shmangje nga të drejta dhe liritë e njeriu që garantohet me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Kufizimi i lirive dhe të drejta të qytetarëve mund të bëhet vetëm nëse shpallet gjendja e jashtëzakonshme. E gjendjen e jashtëzakonshme mund të shpallet vetëm kuvendi i Republikës së Kosovës. Një gjendje tillë nuk ekziston. Unë do të respektoj kushtetutën dhe ligjet e Kosovës, por edhe do të kujdesëm që institucionet e Republikës e Kosovës të veprojnë në përputhje me kushtetutën dhe ligjet e vendit tonë. Si garantues i funksionimit demokratik të institucionet të Republikës së Kosovës, në pajtim me kushtetutën tonë, do ta kundërshtoj çdo institucion që e shkel kushtetutën dhe ligjet e vendit. As qeveria dhe as një institucion nuk ka mandat të omohoj qytetarëve liritë dhe të drejtat themelore. Me këtë vendim, sonte, në këtë orë të vona, të qeverisë e Kosovës, qeveria Kurti ka shkelur një mori nenësh të kushtetutës e Kosovës, që specifikohen shumë qartë në nenin 56 të drejtat dhe liritë themelore gjatë gjendjes së jashtëzakonshme. Pra, nenin 56 të drejtat dhe liritë themelore gjatë gjendjes së jashtëzakonshme. Neni 56 të drejtat dhe liritë themelore gjatë gjendjes së jashtëzakonshme. Neni, thuhet, tekstualisht, shmangja nga të drejtat dhe liritë themelore që mbrohen me kushtetutë mund të vetë vetëm pas shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme sipas kësaj kushtetute dhe vetëm deri në mosën sa është domosdoshme nën rrethonat e dhëna. Ja i lexoj edhe një herë. Shmangja nga të drejtat dhe liritë themelore që mbrohen me kushtetutë mund të vetë vetëm pas shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme sipas kësaj kushtetute dhe vetëm deri në mosën sa është e domosdoshme nën rrethonat e dhëna. 2. Shmangja nga të drejtat dhe liritë themelore të garantuara me nenet 23, 24, 25, 27, 28, 29, 39, 33, 34, 37 dhe 38 të kushtetutës e Kosovës nuk është e lejuar në kurfar rrethonash, thuhet në kushtetutën e Republikës së Kosovës. Po ashtu, në nenin 55, kufizimi të drejtave dhe lirive themelore, paragrafi 1 i kushtetutës, thuhet se të drejtat dhe lirive themelore të garantuara me këtë kushtetut mund të kufizohen vetëm me ligj. Deri me sot, kryeministri dhe qeveria kanë thënë se gjendja është tërësisht në kontroll se përket koronavirusit dhe se kjo ka qenë edhe arsye mbi bazën cilës e kanë kundërshtuar propozimin për shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme. Vendimi i qeverisë sot është krejtësisht antikushtetues. Qytetarët nuk janë
të detyruar, t'i respektojnë vendimet kundër kushtetuese dhe askush nuk mund t'i dënoj ata për këtë. E ri përsëris, qytetarët nuk janë të detyruar t'i respektojnë vendimet antikushtetuese dhe askush nuk mund t'i dënoj ata për këtë. Ne nënvizojmë, as policia e Kosovës, as organet e sigurisë, nuk duhet të zbatojnë këtë vendim antikushtetuese qeverisë, sepse kështu edhe vetë bëjnë vepër penale. E ripërsërisë, as policia e Kosovës dhe organet e sigurisë nuk duhet të zbatojnë këtë vendim antikushtetuese të qeverisë, sepse kështu edhe vetë do të bëjnë vepër penale. Vendimi qeverisë është pa efekt juridik të zbatushëm dhe është i pazbatushëm në tërë territorin e Republikës së Kosovës. Të nderuar qytetar, i njëjti kryeministër që refuzoi këmbgulësisht shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme, tani po merr vendime antikushtetuese që privojnë qytetarët e vendit nga liritë e tyre themelore. Këto veprime, ai të vetë po i bën, jo për të mbrojtur qytetarët, por për të mbrojtur veten e tij. Prandaj, nëse paradite do t'i kërkoj gjykatës kushtetuese pezullimin dhe anulimin e këtij vendimi për kushtërime procedurash. Faleminderit.